Po energia sot për qytetarët nuk është të rritur. A do ma lësh tani se tha zëvendës ministri i Republikës tha që e kemi më lirë se ata. Unë po të shpjegoj pse nuk e kemi më lirë. Nuk është rritur. Të lutem po të shpjegoj. Ata kanë rritur. Okej, okej, okej. Po më lëmo ta shpjegoj tash. A do mos të flas, unë nuk flas se nuk është ndonjë temë që bëhet nami dhe po sfola unë. Me këta që ke ti këtu dhe po sfola unë nuk bëhet nami. Jo, jo, nuk është. Po më lëmo ta mbaroj. Po patjetër. Tash, faleminderit. Po thosha. Mbaj në qendrë, do të flasë të flasë. Dore, ti mund të flasë, e ti sa rati jam unë sot, ti mund në presë është 100 herë mua, unë nuk qëmë tiki, do i kështi. Në regu. Ta në një opësën që mos tiki asë njëri? E kemi bërë spi tani. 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 Kanë fash natë e fash dite, që ta të gjojnë qytetarët se shumë e nëndësishme, shdo me thëmë. Natën, Macedonia, pra nga ora 10 e darkës, deri në 5 të mëngjezit, çmimin e energjisë elektrike e ka thuaj se falas, e ka shumë të lirë në raport me ne. Që qytetarët mos e konsumojnë të gjithë ditën. Pra çohen ata gatimin e bëjnë në orën 11 të darkës. Lavatriçen e lajnë natën. Je qartë? Po. Meqense je qartë, po them që një qytetar Maqedonin e Veriut, për shkak se aty është ndarë me fasha orare dhe me fasha konsumi, mund ta menaxhoj në atë mënyrë që çmimi në fund të muajit t'i dal më lirë se një qytetar në Republikën e Shqipërisë. Në rregull? Po, po. Ikëm këtej tani. Ikëm tani te si e keni përballuar rritjen e çmimeve.